Nxënësit e shkollës nën vjeçare në Ballë Drejtë të Lezhës në bashkëpunim me mësuesit kanë mundësuar shfaqjen e një filmi në sallën e Pallatit të Kulturës me një bilet simbolike vetëm 100 lekë. Nisma bëhet me qëllim rikonstruksionin e shkollës së fshatit. Dhe ky film dhe ky aktivitet është i gjithë i eduar i prej atyre i suportuar nga World Vision patjetër, por që synon që të gjithë fondet do shkojnë për riparimin e oborrit të shkollës për ta bërë të përdorshëm, jo vetëm edhe të aksesueshëm edhe të komod në mënyrë për fëmijët e vegjël të shkollës së vogël të Balldrenit, por që mund të shërbejë edhe si një ambient ku mund të krijojnë edhe mund të zhvillojnë aktivitete sportive. Por të gjithë komuniteti duhet të mblidhet dhe të gjithë institucionet duhet të ndërgjegjësohen dhe japin kontributin e tyre. Shkolla nuk është vetëm e fëmijëve, nuk është vetëm personave që janë përgjegjës për të siguruar për shkollën, por shkolla i përket të gjithëve. Për rikonstruksionin e shkollës nënvjeçare në Ballë Drejtë të Lezhës, nevojiten 600.000 lekë, ndërsa puna ndërtuese do të kryhet vullnetarisht nga vetë banorët.